disa herë më kanë tallur mua, biles edhe para ca koshe bënin, se thoshin, ama ky ka shit fiq, do bëhet kryetar bashkia. Po ja, ja ku jemi sot, unë jam kryetar bashkia, ata akoma kanë ngelur aty duke tallur njerëz. Kështu që në një herë në jetë, patjetër që duhet të luftojmë bullizmin, po në një herë në jetë ca njerëzve duhet t'i dëgjojmë fare. Ës duhet t'i kushtojmë rëndësi se ai që është, ai që ushtron bullizmin, do në thelb do që të marrë vëmendje.